Këshilli i Emërimeve në Drejtësi, institucioni fantazëm i reformës kushtetuese të 2016-s, është zyrtarisht në prag bllokimi. Edhe pse nuk ka ushtruar ende asnjë nga funksionet e ngarkuara nga Kushtetuta dhe Ligji, KED pritet të kthehet në jo funksionale deri në përfundim të vitit kalendarik. Shkak është bërë shkarkimi nga detyra i antarit të gjykatës së lartë, njëkohësisht kryetari i KED-s Artan Broci në shkallën e parë të vetingut. Komisioni i pavarur i kualifikimit dhe avendimin ditën e martë për gjyqtarin Broci në munges të ti. shkarkimin nga të tyra të subjektit të rivlerësimit, zotit Artan Broci. Duke vullosur kështu, jo vetën fundin faktik të gjykimeve të qështjeve në gjykatën e lartë, për edhe atë të, të këshillit e emërimeve në drejtësi. Si i BC News ka raportuar më parë, kjo institucion edhe pse i pari i kryuar nga ndryshimet kushtetuese të verës 2016, vetëm në mars të 2018 ka zhvilluar mbledhin e ti parë dhe të vetme. Ndërsa ndodhet ende në proces për pilimit të regulore së brëndshme e do kjo për funksionimin e këti organi, duket se vetë eksistenca e këshillit është në pikpyetja. Edhe pse kreu i këtë dë sartan broci pritë të ankimoj vendimin e Komisionit të Pavarur të Kualifikimit, që firmosi shkarkimin e tinga dhe tyra, Shkalla e dyte vetingut kolegji i apelimit, që dhejë mësot nuk ka arëzuar as një vendim të KPK-s, do të vullosë përfundimisht fatin e institucionit. Emrat e nëndë antarëve të kshillit të emrimeve në drejtësi. Fakti që ndronë se nga nëndë antarë të kshillit dhe tre zëvënsuesit e tyre, pes janë rëzuar nga Komisioni i Pavaruri Kualifikimit, mes tyre edhe antarë i zëvënsuesi kuretarit Broci, dhe në rast konfirmimit të shkarkimit të këti të fundit nga kolegji i apelimit, Kshilin betet jo vetën pa quorum, për edhe pa kryetar, i cili është dhe përgjegjës për thirjen dhe dritimin e mbledhjeve. Në këtë mënyrë, kshili e mërimeve në dritësim betet pa kryetar, pa antar zëvëndësu të stëti dhe rjedhimisht pas një mënyrë funksionimi dheri në janartë të vitit 2019, kur merë mandatin trupa e re. Pengi këti institucioni kanë betur prej mua i shtashmë edhe kandidaturat e shpalura për gjykatën kushtetuese, edhe kjo jo funksionale prej mua mars.